janë tre profesionistë të rinj, të shkëlqyer, edhe besoj që do të japin një dimension të ri, një ritëm tjetër. Betejson për zbatimin e 5 prioriteteve. E më konkretisht, jam me doktoresh Florida Ymeri, tashmë nga dje kryetare e Komisionit të Shëndetësisë në Partinë e Lirisë, me doktoreshën tjetër në fushën e veterinarisë, madje edhe kirurgën në këtë fushë, doktoresh Silva Bajrami, dhe me inxhinierin e talentuar dhe me shumë përvoja të ndryshme, ndërkombëtare, me zotin Floj Gojka, tashmë sekretar për sipërmarrjen, një fushë tepër e rëndësishme, një prioritet shumë i madh për Partinë e Lirisë, sidomos për ta zhndruar Shqipërinë në një fuqi eksportuese, të paktën në rajonin tonë. Me këtë rast dua gjithashtu t'ju bëj ditur që sot paradite kryesia ekzekutive në vazhdim të mbledhjes djeshme të kryesisë politike ka miratuar edhe zgjerimin dhe rikonfigurimin e komisionit të organizimit të Partisë Lirisë, i cili do të mbështesë fuqimisht të kryesit dhe komitetin drejtues në zbatimin e vendimeve të konventës, në mënyrë që shumë shpejt të kemi konventën e duhur me të paktën 5 mjeca delegat, pra nga një delegat përfaqësues për çdo qendër votimi në të gjithë vendin, dhe njëkohësisht të kemi organizatat e Partisë Lirisë në të 5.000 qendrat e votimit anëmban vendit. Po sot u miratua Komisioni i Sigurisë Kombëtare dhe të Sigurisë Publike, i drejtuar nga një ekspert i njohur në fushën e sigurisë, zënë sekretari përgjithshëm i Partisë Lirisë, zoti Bedrim Erori, si dhe kundër kandidati im, zoti Faik Basha, nuk mund mbetej pa u përfshirë në detyra të rëndësishme dhe është zgjedhur sekretar për i Partisë Lirisë për çështjet e sigurisë publike, të cilat ai gjithashtu i njeh shumë mirë. Kështu që po vazhdon puna me një ritëm gjithnjë në rritje për të organizuar Partinë e Lirisë në ato nivele që kërkon misioni i saj opozitar për përmbysjen e këtij narkoshteti, për rikthimin e llogaridhënies dhe ekosisht për t'i kthyer suverenitetin qytetarëve të Republikës, siç e ka dhe vetë neni 2 i kushtetutës tonë. Kemi në një pytje? Florida Mingla nga Sërë. Edhe ju Florida? Po. Mi disë dy Floridave. Shumë mirë, po. Zotë i me të tashme, pas reformimit të partisë.